deklarata që kryeministri shqiptar Edi Rama ka përcjell nga Roma gjatë një konference të përbashkët për shtypje që ka zhvilluar me ministrin e jashtëm italian dhe zëvendës kryeministrin Antonio Tajani, teksa për herë të parë kryeministri shqiptar Rama, të paktën nga këto 10 vite që vazhdon dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, nuk është në të njëjtën linjë me Bashkimin Evropian për sa i përket këtij dialogu. Përse tani kjo deklaratë e Ramës dhe në këndvështrimin tuaj a është evonuar apo kryeministri është në kohë? Mendoj që deklarata e Ramës nuk është as në kohë as evonuar. Është një deklaratë paksa elektorale, i ndjerë në presionin e publikut apo të opinionit, për shkak të ngjarjes së rëndë që ka ndodhur. Figurat politike në këtë rast shkojnë së bashku me rrymën, me opinionin, si një pasoj e një patriotizmi populist të momentit. Pa dyshim që është i drejt, por mendoj që nuk ka shumë vlerë.